këtë vit në Shqipëri votojnë për herë të parë në zgjedhjet vendore rreth 150.000 të rinj. Një projekt i Këshillit të Evropës po tërheq vëmendjen e këtyre të rinjve drejt proceseve politike dhe për ushtrimin e të drejtës së votës. Korrespondenti ynë Liliana Golli njofton nga Tirana. Do të fillojnë votimin të gjitha ato procedura. Këshilli i Evropës po zbaton këtë ditë një projekt në të gjithë shkollat e Shqipërisë për të ndërgjegjësuar të rinjtë që të votojnë për herë të parë në procesin zgjedhor. Akademia e Studimeve Politike në Këshillin e Evropës po nxit dhe informon të rinjtë e shkollave të mesme që të marrin pjesë në votime. Duke shkuar në dhomën e fshehtë në mënyrë të pavarur, individuale, të barabartë, të fshehtë, të lirë. Të bën një zgjedhje tuaj. Në shkollën e mesme Sami Frashëri të Tiranës, nxënësit po praktikohen me mësuesit e tyre në orët e mësimit mbi qytetarinë dhe demokracinë, se si të marrin pjesë në një proces votimi. Procesi i votimit në datën 8 maj është hera e parë për mua. Marr përgjegjësi dhe mbijem si qytetare e këtij vendi dhe shpresoj që vota ime të vlejë dhe të kontribuoj për të ardhmen e vendit tim. E një procedurën e votimit? Po, e kam njohur në procesin mësimor, gjithashtu nëpërmjet medias, kështu që besoj që e njoh mirë. Nga 500 maturantë, Sami Frashëri 300 prej tyre votojnë për herë të parë si vjet. Për këtë arsye kemi ndërmarrë disa hapa duke zhvilluar orë të veçanta javore me këta nxënës në mënyrë që këta të ndërgjegjësojnë si shtetas së Republikës së Shqipërisë për të votuar dhe në mënyrë që vota e tyre të jetë sa më e rëndësishme. Dhe kjo orë demonstrative shërben për ndërgjegjësimin e tyre, për mësimin e tyre se si të votojnë. Shumica e të rinjve po ojnë se dëshirojnë të marrin pjesë në zgjedhjet vendore të 8 majit, ndonse një pjesë e tyre nuk janë fort të bindur nëse vota e tyre ka aq shumë peshë dhe që mund të ndryshojë situatën në komunitet. Me sa i kam pyetur dhe kam biseduar me ta, kam vënë re se është më tepër kurioziteti për të votuar dhe për të parë një proces votimi, sa për të vendosur diçka me votën e tyre. Dhe faktikisht duhet të bëhet një sensibilizim e kësaj mase të rinjve, sepse është një numër i madh të rinjve që votojnë këtë vit, që të sensibilizohen dhe të votojnë për të ndryshuar diçka me votën e tyre. Koordinatori i projektit të Këshillit të Evropës, Erion Tase, thotë se projekti ka nisur në fillim të prillit dhe synon të ndërgjegjësojë të rinjtë që votojnë për herë të parë dhe të mësojë atyre rregullat praktike të votimit në mënyrë që të shmangen votimet familjare ose votimet në grup. Ne këtë kemi dashur t'ju theksojmë të rinjve që zgjedhjet vendore janë të lidhura drejt për drejt me zgjedhjen e kandidatëve që do të përcaktojnë politikat e zhvillimit të qytetit, komunës, të njësis vogël lagjës aty ku jetojnë dhe paka shumë të rinj duhet të jenë të involvuar të përfshirë në këtë zgjedhje kandidatësh në mënyrë që të përmirëson jetesën e tyre. Zoti Tase i Këshillit të Evropës thotë se pjesa më e madhe, rreth 80-90% e maturantëve, janë shprehur në sondazhe se po, ata do të marrin pjesë në votime dhe se ata e konsiderojnë këtë një ngjarje të rëndësishme. Edhe ne jemi surprizuar, themi drejtën, ndoshta është dëshira e tyre sepse është një moment shumë i rëndësishëm në jetën e tyre. Ata mendojnë se është një drejtë që do shfrytëzojnë për herë të parë. Pikërisht edhe sfondi i fushatës sonë ka pasur një fushatë publicitare në mediat, në televizione dhe në mediat e ndryshme. Ka pasur pikërisht theksimin e kësaj rëndësie që mund të bësh shumë gjëra në jetë, por për herë të parë do votosh. Në 18 vjeç po voton, po fiton një të drejtë. Projekti i Këshillit të Evropës përfshiu 384 shkolla me orë mësimore mbi demokracinë, qytetarinë, procesin dhe të drejtën e qytetarëve për votim. Projekti përfshiu mjaft veprime praktike të procesit votimit. Projekti ushtri në 11 qarqe të ndryshme ku është popullsia më e re e vendit dhe ku informimi i të rinjve është më i pagët apo ku janë vërejtur më parë probleme me votimin familjar apo votimin në grup. Ai që nuk ka votuar dhe domosdoshmërisht nuk ka të drejtas për të kërkuar llogari sepse nuk e ka bërë detyrën e tij. Në zgjedhjet vendore të 8 majit pritet të marrin pjesë rreth 150.000 votues të rinj që mbushin moshën 18 vjeç, nga cilët 33.000 janë aktualisht maturantë në shkollat e mesme të vendit. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.